është bërë pak mod, sidomos këtë vitin e fundit, që kush ka në një problem në politik, fillon dhe shan Amerikën. Kush ka në një problem me vetën e vetë, fillon dhe shan një nga fondacionet tona. Kush ka një problem me jetën e vetë, edhe me pikat kritike, me dilemat e jetës vetë, mundohet ta gjej fajin këtë dikush tjetër. Spari duhet të them që mua më vjen turp, që ka mes nesh njerëz që janë gati në 2022-shin të flasin me gjuhën e nënëve Hoxhës kundër Amerikës. Mua më vjen turp që në 2022-shin në një qytet hapur me 1 milion banorë ka njerëz që duan të bëjnë karrierë duke shar Amerikën. Ne jemi më të mirë se kaq. Ne jemi më të virtytshëm se kaq. Ne jemi më mirënjohës se kaq. Raca jonë është shumë herë më e mirë se sa një pakicë e zhurmshme që mundohet të zgjidhë hallet e tyre duke na krijuar debate të pavlefshme me Amerikën. Ndaj dua një duar trokite nga të gjithë ju për t'treguar që ne jemi mirënjohës, ne jemi besnik dhe ne jemi shumica e atyre që e duan këtë raport të fortë, të shëndosh edhe të bukur si sot. Shijojeni mbrëmjen. Amerika patjetër është fuqi, patjetër është ushtri, patjetër është ekonomi, por ne besojmë jo vetëm tek ajo që është hard power, fuqi e fortë, por ne besojmë edhe ajo që është soft power, fuqi e butë, që janë filmat, që është muzika. Dhe sot jemi për të festuar jo vetëm ata që janë me uniforma ushtarake, po dhe ata që janë me instrumente muzikore. Edhe sa bukur kur bashkohen të dy fuqit, edhe hard power dhe soft power, dhe njerëzit me uniform, edhe këngët e rock and rollit amerikan. Ju falenderoj gjithë nga zemra dhe me zipres festojmë deri në fund këtë javë fantastike që celebron marrëdhënie speciale të shqiptarëve dhe të amerikanëve. Faleminderit shumë.